87-ën apo 88-ën, aty kanë qenë, ato i kom xhiru dhe ato kërkesat e tyne prej atje ku filloj kur i vizitun këta politikanët, e shkoj kështu me radhë, por e di që ka nejt aty 8 ditë, as disa te sa u arrit një marrëveshje, po prap i mashtrun ata dulën edhe prap meten ata të njëjtit politikanë që kanë qenë para se më shku. 5, 6, 7 marsi. Prekaz. Aty ka fillu lufta. Populli Prekazi, në moment që ju bë masakrat, masakrat e kanë qu popullin në kam. Do me thonë, lufta në Kosovë fillon prej vrasjeve masakrave të Adem Jashari. Deri atëherë ka qenë po bëhet, s'po bëhet, jo kanë gjujt atje, kanë mytë. Me Jashart fillon lufta në Kosovë. Edhe aty është zgjimi i popullit shqiptar. Zotri Kllokoqi, të falenderoj shumë për kohën, edhe të falenderoj unë si gjeneratë e re në gazetarinë e Kosovës, falenderoj shumë që e kemi një model për me.